Mirë se vini në epizodin e parë tek Biseda. Në këtë podcast kena me pasë biseda konstruktive, transparente dhe me shumë dashuri. Unë sot në studio e kam Armina Mevlani. Armina, faleminderit se e ardhur. Është kënaqësi, sidomos që po e nisim bashkë këtë projekt tënden dhe të uroj suksese. Faleminderit shumë. Epizoda e parë, faleminderit që je këtu, Armina. Me shumë kënaqësi. Si je? A je mirë? Jam mirë. Edhe unë po punoj për projekte tjera. Mbasi të mbarojmë bashk, duhet të jem në javën e modës në Milano. Vazhdojmë këto gjërat e modës. Perfekt, po. Armina, unë kur e kom përgatitur bisedën tonë, s'kum dash me marrë temë bukurinë fizike, se kum dash në më koncentru më shumë në temë për bukurinë shpirtërore, se të edhim se sa e du shpirtin tonë, e për që ta kum dash më shumë në me fpas bisedën rrëth shpirtit, ndjenjav, besimin vetveti, po të mi vite vetëm me bukur për bohësh. Faleminderit edhe ti. Faleminderit. Tani, femra thonë, edhe ke qënë dhe je gjithmonë e bukur si jashtë dhe brënda, unë kur theme bukur do të thot edhe jashtë dhe brënda, për mendimin tim. Faleminderit. Dhe ti kështu ka qënë gjithmonë, dhe kjo ka qënë ajo gjëja që na ka afruar më shumë njëra tjetrën, sepse jemi njërë në një ambient ku japin më shumë vlerë bukurisë, por ke njëra tjetra kemi gjetur edhe gjërat e tjera që jemi sot këtu mbas kaq vitesh. Dhe tani që po pret edhe bebin e dytë, inshallah me shumë fat. Faleminderit shumë. Je akoma dhe më e bukur. Faleminderit Armina. Apenin Armin edhe te kit presion që po bëhet vazhdimisht ngra për mos mu plak. Po. Është bërë pak e frikshme situata. Sepse tani gjithë janë orientuar drejt zbukurimit, botoxit, lifting, dhe çdo gjë është bërë shumë sipërfaqësore. Duhet t'i rikujtojmë femrave që, siç e tham, shpirtërore është ajo që do mbi zotëroj gjithë jetës, që gjithmonë do të t'japi rrugën e duhur drejt asaj që ti do të bësh në jetë. Pra, ti mund të kesh bukuri, me kalimin e kohës sigurisht për të gjithë ne bukuria nuk do iki, po do ndryshoj, sepse jemi në ndryshim të përgjatë gjithë kohës. Pse kjo presion aplikohet vetëm gjallëve? Sepse supozohet sipas ligjit të natyrës dhe të njerëzve, sidomos ditët e sotme që burri duhet të ofrojë ekonominë, femra duhet të jetë e bukur dhe kështu duhet të jetë, kjo gjë duhet ndryshojë. Edhe më nova është e gabuar. Është e gabuar sepse për të dy dhe për femrën dhe për mashkullin, shpirtëroria çfarë japin ata në një lidhje dhe në një familje është kryesorja. Mund të kesh ti jesh super i bukur, një çift që janë yll, kanë rrobat më të bukura, Ferrarin e parkuar jashtë shtëpisë. Po nëse brenda kanë fëmijë të cilët nuk janë të edukuar mirë nga kjo familje që nuk kanë vlera, nuk i kanë mësuar virtytet kryesore të jetës, atëherë për çfarë duhet gjithë kjo bukuri dhe gjithë ky lek? Nëse ti nuk e ke një familje me dashuri, me edukatë dhe me shumë virtyte. E pse shumë njerëz mendojnë për shembull se kur plakum kemi vlera më pak ose kundrazi? Në shtohen vlerat se bohëm ta mu në gra, e dina shumë mirë se qa dojna, e kina vetë besimin shumë atë madhë. Me dje e folëm këtë gjë. Ti më the, Armina je bërë më bukur, dhe unë tash edhe ti. The, më duket si kur me kohën, po zbukurohemi, po zbukurohemi. Jo në pamje, po zbukurohemi, sepse po bëhemi femra nga goca, dhe tani edhe në që se kemi një rrudhë më shumë, tregon që kemi qesh, kemi qa, fillon bësh si vera dhe më ndoj që vlen edhe për meshkujt. Sa më shumë ko kalon, njëri u bëhet si vera. Pse? Se ka më shumë eksperiencë, sepse di çfarë do. Duke di çfarë do, të dritet konfidenca në vetë vete. Ti e di se qa do nga jetë tani. And you don't take shit from anyone. Right. Sa shërën së shme me dasht vetë vetën? Në fakt, në qëfë se nuk e do vetën, si mund presësht të duan të tjerët? Ka raste që ka goca me cilat unë flas dhe ato shprejnë pak najsit për shumë nga jeta vetë dhe bëjnë disa veprime ku vejnë për para partnerët ose vejnë për para shoqërinë, para vetës vetë. Humbet respektin, në qofë se ti nuk e do vetën, të tjerët nuk do të dunë, do humbin respektin, pra ndaj është ka që rëndësishme dhe gocat duhet ta kuptojnë, edhe meshkujt, por dhe femrat, sidomos femrat, duhet ta kuptojnë që
duke qenë vulnerabël për atjerve, duke mos vënë veten përpara, duke mos dash veten, nuk do të doj një mashkull. Në që se ti nuk të regon karakter në një qëfar do lojë mardhënje, jo karakter që ti t'jesh arrogant, po karakter që ti t'i mësosh njerëzve vendin, ti bësh të ndjen vlerësuar, por ti, edhe ti të ndjesh e vlerësuar, jo që dikush të të shkelit. E për ty, a janë njësë respekti për vetë vetën duke filluar me ditë me thonë jo? Sigurisht, të thënërit jo, atër kur duhet thënë jo, është mos të mendosh vetëm të knaqësh njerëzit, është ajo që diskutuam për para. Pra kur diçka thjesht nuk është okay për ty të thuash jo, it's okay të thuash jo. Po besoj që kjo dhe fitohet me vites, unë kur, për shembl, unë kur më konë shumëri, s'ku më guzoft kur me thonë ju. Unë po. Unë e ju. Në shana që jena konë shumë thmi, e, një familje shumë të madhe, e për shembl e kena pas obligim mi shpërndakit senet, e s'ke mujtë me thonë përshamë në nëmë, ka thonë në përshkuna që atjeti me thonë ju. No, no, s'ka egzistu ju, ju. Unë këtë gjë bo... diskutoj me shoqen ti me të ngushtë, se da jo është rritë në familje që është familje, jo shumë madhe, po është rritë me kushurint, me njerëzit e vetë, edhe në shpinë e vetë ka gjithmonë njerëz. Okej? Okay? Kurse unë jam e kundër ta, unë duha të ri vetëm. Sa thëmi ju jeni, Armina? Unë jam një, ndështë për qëta... Për ty shumë në letë. Po, e di që më ka shërbyer kjo gjëja, sepse po, më ka mësuar të them jo. Po, po, po. Më ka shërbyer një jetë, më kupton? Edhe, i them, oj, pse ke njëri njerëz në shtëpi në çdo orë të momentit, nuk ke nevojë trish vetëm, po kam, po ja, erdi si them dot jo. Duhet mësohesh, e them, ti thuash njerëzve jo. Po, po, se, po. U kanë shëmbulli konkret. Si kulloj revoltimi, për shemën, me kur, unë kur më kanë me vogël me thonë ju, a, që po dënda, jetu e revoltu vetën. Po ndërkosh e ka buar. Edhe të mësosh fëmijën, të thot jo. Jo, unë djallin tem e mësoj, me thonë. Kur, për shembull, kur e shoh që nuk dëndi qka, thëmë, oki, okay, është e drejta ju të kinë drejt, me thonë ju, kinë drejt, mësë me dashtë. Po pikërisht. Po edhe, ju vetëm në atë aspekt, por edhe për të dhënë gjëra, se neve, për shembull, unë baj mend që kushërinjve të mi duhet t'i jepja pa tjetër lodrat në shtëpi, se nuk ishte mirë me i thënë jo kur i pëlqente diçka. Edhe unë këm gulja të kjo gjithë, dhe jo, është e imja, nuk e japë. Edhe pse mami dhe babi bënin jepja, jo, më pëlqenë, është e imja, nuk duhet t'i japë. Kështu. E, për shembull, në shubiz, Armina, so është, so mërët me konë e rrezikshme, me konë njëri ndershëm, me konë njëri mirë, me konë njëri butë. Tani, showbizi, low key, është një pak me djallin. Sepse ti duhet të givësh up shumë gjëra për të ndejtë në showbiz. Është shumë e vështirë që ti në showbiz ti bësh gjitha, ti përshtatesh ambientit, të jesh një njëri familjar, dhe të mendosh vetëm për vetën tënde. Është e vështirë. Arrijet si ekuilibër, po nuk besoj që arrijet në maksimumin e qëndrës vëmendjes. Sepse ose i dedikohesh showbizit dhe you have to give up gjithë gjërat e tjera të cilat vijnë nga mbrapa në jetën e një personi, ose të gjesh një balancë, por nuk do jesh qëndra e vëmendjes. Dhe është shumë e vështirë. Çfarë do të thonë që duhet me kon njëri ftoft, njëri... Njëri ftoft, do thoja. Njëri pandjenja. Pandjenja, deri diku. Se unë për shembull që të gjëhë këmë vujtë shumë, se gjatë karjeres tam, gjithmoni më kanë njëri shumë e butë, shumë e mirë, ma kanë përdur keqë si, më kanë marë si për budalicë në fakt, po ju më kanë vetëm njëri ndershëm, kër më kanë thonë një orar, unë një më shkumë natural, ose kër më kanë thonë vjen për një shooting, i ki 4 orë pun, e tajna, adin më pëtë qënë, o, a më nëshme punu dhe dyur ma shumë, unë, oke, okay, adin apet sa petë më kanë pagu të nditin hajt për dyur ma shumë, po në fakt njerës ta marë në shumë si kur dëpsi, e di pse, sepse janë mësuar me një karakter komplet të ndryshëm nga karakterit tënë që ti e qetë e butë se unë të njofë se si e. Dhe... E unë e në qitë gjë, sidomos e këmë vujtë shumë në Tiranë, Shqipni, kur kam qenë gati 3 muaj në Dancing with the Stars, produksori kanë qenë shumë të mirë me mu, me të vërtit. Shumë të respektum, shumë gjithmonë me pagesa kanë qenë në kohë që duhet. Po, për shembull, njerëz e shubizit
Unë kanë morë si njëri dopt për shembol, ose adin unë s'kum dit unë ke agresu, unë s'kum dit më të përgjigj, unë adin këmë thonë, oh, adin po i, pe injëroj, s'kum dit për shembol më shty me fjallë, ose me kon arrogante. Faktikisht në rastin të ndë injërimi është gjë më e mirë, por kur arroganca bëhet e shpeshtë, duhet t'jesh një person që duhet ta dish që këtë gjë duhet ta presësh dhe të pozicionosh veten tënde. Prandaj them që bota e showbizit, pavarësisht se për njerëzit aty thjesht e shohin nga jashtë dhe janë gatshëm të gjykojnë, nuk e din se sa e vështirë është dhe se çfarë njerëzit lejnë nga mbrapa për të qenë qendër të showbizit edhe të vëmendjes. Dhe unë personalisht kam zgjedhur një rrugë të mesme, nuk më ndërmarr. Si e bën ti më? S'ndërmarr projekte që më zaurojnë, dhe që unë nuk e kam me zemrën e ftoft. Nuk është se punoj me zemrën e ftoft, mundohem të punoj me njerëz që i njoh. Prej kosh, që e din si jam, po, që unë e di si ato janë dhe ti krijon rrethin tënd dhe ti je më safe duke krijuar rrethin tënd. Dhe po, kjo është e vetëm mënyrë. Pastaj sigurisht dhe unë showbiz kam pas që në një bisedë duke folur, kam pas dikë për shkakun tavolinë që mund të ketë hedh një diçka që mua nuk më ka pëlqyer në bisedë, and I just let it go. E di pse se nuk dua të prish energjinë time dhe të filloj dhe t'i kthej përgjigje njerëzve. It's better you go on your way. Ti shef rrugën tënde, bën gjërat e tua, ruan qetësinë, nuk do ta lejosh dikë që ndryshoj hajdin, siç unë nuk do ta lejoj dikë që ndryshoj karakterin tim. Thjesht do t'jesh vetvetja, pastaj sa shkon, atë e di ti dhe e di dhe Zoti që mund të t'japi fatin që ti të punosh vetëm me njerëz që të përshtaten ty, po nuk do të jetë prioritet. E kur ke qenë e vogël, cila ka qenë ëndra jote? A ke dashur me kanë pjesë në showbizit e artit? I kisha të dy të prindrit në art dhe në showbiz, mami balerin, babi prezantues, aktor, dhe thoja unë dua të bëjmë ose balerin, ose aktor, ose prezantuese. Për shembull ti ke fat që ti e ke ditë, po jon për shembull sot edhe kjo është lloj sikur presioni çdo fëmijë të vogël i vetëm peçi janë këtë vogël, 7 vjet, 8 vjet, çfarë po do të më bëj kur rritesh? Cila është ëndra jote? Për shembull unë kam pa më doni pa të mi thonë, "Oh, nuk e di, jon këtë vogël." E a beson që është obligim me pas një ëndër, me pas aq fëmijë, aq vogël kur jena me pas ëndër? E di, më ke kap një temë që unë gjithmonë e kam shumë problem, dhe i ja them njerëzve kur duan të edukojnë fëmijët. Mos i bëni presion fëmijëve për atë që duan të bëjnë. Mos i bëni presion fëmijëve që t'jenë absolut në shkollë në gjithçka që bëjnë. Asnjëri nuk është perfekt. Fëmia do kuptoj me kohën vetën e vetë. Është shumë vulnerabël që ti bëhet ai lloj presioni sepse kur rritet fillon edhe e nxjerr në punë ose në sjelljet e veta. Fëmia duhet të jetë fëmijë, ashtu siç adoleshenti duhet të jetë adoleshent dhe një njeri në të vërtetë e kupton se çfarë do të bëj mbas 20-tave. Unë kam kuptuar çfarë doja në jetën time mbas 20-tave. Për shembull, shpesh e kam bisedë me burrin tim, njerëz rreth anës thonë, "Ah, edhe djali jot ka më bë futbollist." Edhe i dyti, nëse i pari nuk bëhet futbolist, ka më bëj i dyti futbolist. E thëm, ju, adin, a i ka më bëj sukses shumë vetëm në qka ka pasion. E që kjo është një gjithë që gjithmonë edhe unë e kom pak, jo luft, po edhe unë pak me njerëz, jom, adin, më prek se, sikur mja unë punu, adin, pasionin e babës tina, se është këtë djallë, tash edhe këtë duhet me marrë qatë rrugë, po jo, se a i së mundet kur me ka një sukses shumë. Në qovë se si jepet, po mirë, në qovë se a i ka pasion, sigurisht që duke pas një baba futbolist, do e ndimoj, po në qovë se a i e ka pasion, ama në qovë se a i e zjedhë si pasion, edhe në fëmiri mund të zjedhin pasionat, sepse futbol është diçka e fëmiris, balet është diçka e fëmiris, për shumë mua më ka përqy gjithmonë kërcimi, dhe gjithmonë jam marrë me kërcim që e vogël. A mirë e shalo? Po, po. Kërcej kështu latine, nuk jam bërës njëherë. And dancing with the stars e ke prezentua, po? Po, po. Dët me të marrë tash. Me kërcim. Jo, e kam pasion, vërtet. Po, mami për shumbull ka qesh lodhur shumë vetë, më ka thënë, jo, mos e bëj profesion kryesor, se është diçka shumë e lodhshme që ndoshta nuk të jep shumë fizike, nuk do të t'japi atë që ti do të dëshirosh nesër, dhe pati të drejtë, sepse unë vërtet e kuptova më vonë që doja të merresha me modë, që më pëlqente bota e ekranit, po thjesht në prezantim. Domethënë e kuptova më vonë se çfarë doja. Armin, ke qenë e suksesshme në çdo projekt që e ke marrë, edhe që e ki, po
qëllimet shpirtërore, ai a thuaj se ke arritë të sot? Jo. Okej. Okay. Akoma. Ti? No. Ha, jam të punu? E di çka do të thoja? Për mua besimi spiritual është palestra e shpirtit. Mm-hmm. Shkojmë në gym, bëjmë gym për trupin. Duhet një besim, qoftë në meditim, qoftë në lutjet e Zotit, duhet përqetësim të ndë shpirtërore. Unë mundohem për shumë që 3-4 herë një javë meditimin të bëj dhe kur i hapë syt, ndihem them, wow, që ndryshimi, you reconnect with yourself, lidhesh me vetën të ndë. Dhe shumë rëndësishme kjo gjë. Por që të arish qetësinë shpirtërore, unë mendoj që është shumë e vështirë në moshën që jemi ne. Pse? Sepse je në kulmin e karrierës, kulmin e krijimit të familjes, ke shumë përgjegjësi. Kur bëhesh prindë, që kjo është një presion më i madh se ti e ke përgjegjësinë jo më vetëm për veten me midjet pikat që të qetësojnë në shpirt, po edhe për fëmijët, nëse nuk je qet, ti e din që më nëshme ka një non toksike? Për të dyja, edhe për fëmit. Po unë këtë gjë e kam pranuar, për mua kjo është një hap për pare, që unë e kam pranuar që në këtë mosh tjetës time, unë atë qetësinë maksimale shpirtërore nuk e gjej dot, dhe mendoj që do e gjej, si e projektoj unë, që unë do jem një ditë në një shtëpi ferm, ku do kem kafshët e mia vërdall, do kem partnerin, ndoshta edhe fëmijët, që ndoshta edhe janë rritë dhe po studion diku, po thjesht dua që do e gjej qetësinë shpirtërore duke punu tokën, duke u marrë me kafshët, duke shkruajt ndoshta një libër ose duke lexu. A mendon se për neve grave është shumë më vështirë me gjithë qetësinë shpirtërore? Mendoj për të dy, sepse edhe burri, nëse është inteligjent edhe nëse do familjen, është gjithkohës në kërkim që të stabilizojë familjen dhe ka përgjegjësi njeriu dhe kështu është krijuar natyra njerëzore që ne jemi krijuar për të punuar, jemi krijuar për to provide për familjen, qoftë mamaja, qoftë babai, jemi krijuar që të luftojmë për më të mirën karrierë. Është shumë e shpejtë dhe koha ikën shumë shpejt duke i bërë këto gjëra. Ti nuk e kupton kur ishe 20 vjeç dhe kur je bërë nënë dhe kur do shkosh te 40-tat, kalon shumë shpejt. Ajo që mund të bëjmë është ajo që tham shpart, të duam veten dhe të japim sa më shumë dashurinë familje. Çit gjërat e tjera ikin dhe vijnë. Cila është këshilla më e keqe që ta ka jap dikush mendimin më negativ para se më ia fillu një projektin ton? Dijo, un kam marr shumë mendime negative, besoj edhe ti. Po, po, po. Po, disa nuk janë gjitha me keqdashje, sepse për shembull familjarët mund të t'japin një mendim pa dashje që nuk është i duri po, se dun me të mbrojt, e kupton? Dhe jo gjithmonë është gjëja më e keqe, po kam pas dhe njerëz të tjerë për shumë në botën e ekranit që për një projekt që un kam dash të nis apo të marr, më kanë thënë ç'do, je më mirë pa ose nuk doja bësh dot. Mendoj që ka njerëz që domethënë kur ti nis një projekt mund të kenë edhe frikë për ty. Po mendoj që ka njerëz që mund të kenë edhe zili. Po. Thjesht të duhet ty inteligjenca që në atë moment ta kuptosh për çfarë po thuhet. Dhe mendoj që duhet krijuar një rreth shumë i ngushtë për të marrë mendime. Mund të jenë vetëm 2-3 veta, ndoshta partneri, dy njerëz që ti do shumë, mami, nuk e di, njerëz që të jenë të grupit dhe unë ashtu e kam bërë. Qëllim pozitiv. Po, tani, nëse kam një projekt, një plan apo diçka, mundohem këshillohem me mamë, me partnerin, me... E ti për shumë një njeri që dominohet nga friga dhe nga komentet negative, që është këshilla jote për ta? Absolutisht që mos të rriqen. Absolutisht. Në qoftë se kanë një projekt që besojnë tek ai projekt, po, se ata e ndjejnë vetëm ata. E ndjejnë. Dhe ke edhe njerëz që mund të nisin projekte që s'bën sens sepse ai do të këndoj, po s'ka zë. Po, është tjetër gjë. Po, mendoj që në qoftë se vërtet kanë diçka që besojnë, nuk duhet ndalohen nga fjalët e njerëzve. Duke u steve, duke pas frikë, ti thjesht nuk e bën. Pastaj çka të ke që ka të dështosh? Po. Bëje një projekt, dësho, dështo, merë mësim. E, po, a mendon që kjo... Sukses që po, prap. Besimin vetë vetin dohet institucionet tona, dohet me kreju një degë, një kurs kumësohet, si me pas besim vetë vetin, apo të mendon që këtu kjo mësohet në shpia tona? Familia. E, kur nuk të mësën familia? Êshtë familia. E di, se ka shumë, Armina, ka në shumë familje,
janë gabuar, sidomos në Kosovë dhe në Shqipëri. Po, të na shumë është psikoanalizë. Freud e ka analizuar dhe ka thënë, karakteri fëmis 3 deri në 5 vjeç krijohet. Okej? Në qoftë se familja nuk e bën këtë punë, që të rrisë fëmis vet besimin, edhe kur bën gabim, nuk është nevoja t'i bërtasësh, t'i ulërasësh, okej, je i lodhur, se e di që dokumentojnë nga kjo gjë, do thonë, po, jep mendime se e ke çdo gjë në rregull, jo. Unë e di që jeta është e vështirë, për gjithë ne është e vështirë, dhe do kesh momente ku ti mund kesh sherrën në shtëpi, mund kesh stres e pune, mund kesh probleme lekësh, po fëmia është projekti jot kryesor. Dhe në momenti që ti e sjell në jetat fëmi, ti duhet të bësh çdo gjë për të rritë besimin, që ai ta doj veten e vet, sepse kjo gjë do e ket me është bizhuja që do ket me vete gjithë jetës. Po. Gjithë jetës, kjo është ajo që ti si prind mund t'i japësh. Po, vetë besim. Na kemi fat se sot mundum me lexu, mundum me interesu se çysh me rrit një fëmijë, çysh me eduku, po për shembull prindet për shembull gjenerata që janë shumë të vjetra, kanë herë edhe nuk fajsohen se nuk kanë ditë si me suportu një thëmi, si me këshilu. Nuk mendoj që vjen naturalë, nuk mendoj di apo nuk di, vjen naturalë të rrisësh besimin. Fëmija vishet me një fustan princesha ose me rrobat e Spider-Manit dhe ti duhet ta shofësh dhe thuash, ua, sa bukur, bol na shurdhove. Janë trauma fëmirie që mblidhen dhe njërzit bën introvert dhe kanë problem besimin dhe pastaj e di çfarë ndodh. I shkel me këmbë partneri ose shoqëria. Prandaj kujtojnë që është normal. Duhet investuar. Sidomos na mentalitet. Duhet investuar. Familjet duhet ta kuptojnë që duhet investuar te fëmijët. Duhet investuar tek pjesa e shpirtërore, tek mënyra se si rriten karakter. Un personalisht këtë e shoh si kryesor, nuk e shoh kryesorin që fëmia të duket dhe të vishet bukur dhe të jetë në kopshtin më të shtrenjtë, por ti si prind ke detyrën që fëmin tënd të arrisësh me besimin vetvete dhe me shumë dashuri, që ai të bëhet një njerëz që t'i japi shumë dashuri dhe të bëhet një njerëz që të di të thotë jo dhe të bëhet një njerëz që të ketë besim vetvete. Këto janë dhuratat që një prind mund t'i japë. E kjo Armin mua më duket që ju në Shqipëri jeni shumë më përpara se sa të na në Kosovë. Po mendoj që ndoshta ka ndikuar edhe lufta, sepse e di pse gjithë ajo frikë ndoshta i ka bërë vetë njerëzit mos kenë besim te vetja tyre dhe ato e kanë më të vështirë ta te kalojnë te fëmia. Po edhe në Shqipëri tani së fundmi kanë ndodhur ky ndryshim që njerëzit kanë filluar dhe janë më të mirë në mënyrën e edukimit të fëmijëve, sepse tani janë ndoshta më të qetë, kanë më pak stres në aspektin monetar, ekonomik, nuk e di, por edhe shofin, marrin informacion, dëgjojnë njëri tjetrin, shumë brezi jon, për shembull, është brez që ka studiuar jashtë, ka jetuar jashtë, pra gjërat këtu kanë ndryshuar. E vërtetë që na sidomos mas luftës, printun s'kan pas vakt me na mësu edin tamon ose me përvu me ditë pasionet tona, në qka i natë mirë, na e kena pas qysh me mbjetu. Që ajo ka u kontima, që është me ndrejt që apet shpinë që na kanë kallu në Kosovë, për shembol, nëse Zvicra në këthejnë. Ska qënë kryesorja dedikimi edukimit fëmis, po jo për gjithë, sigurisht se s'mund t'i përgjithsojmë, po sigurisht si që thash ndikon stresi, dhe tjetosh në vënde ku ka luft, nuk do jetë primarja për ty si prind që të edukosh fëmin në formën më perfekte. Pastaj, ka të bëjë dhe karakteri fëmis. Po, se ka shumë fëmijë që këto gjëra e kanë ndihmuar që të bëhen më të fortë. Varet shumë karakteri dhe i fëmijës, varet se si krijohet gjatë asaj kohe, po unë prapë mendoj që biseda prind fëmijë dhe ky lloj edukimi është baza, është gjëja më kryesore e një fëmije të shëndetshëm. S'ke nevojë të kesh ndikim të mëvonshëm nga shoqata që ndihmojnë në besim, po të duash, po mund ta bësh, siç mund të bësh dhe meditim, siç mund të bësh dhe yoga, mund të bësh dhe atë, mund të bësh dhe psikoterapi, nëse ti ndihmon. And it's okay, por problemi kryesor është që fëmia të marrë bazat nga familja. Armina, faleminderit shumë se u kënaqem. E a mund të më kuptuam me dialektin? Komplet. Krejt, a? Krejt. Okej, okay, perfekt. Kam kuptu krejt. Edhe kur më shku në Shqipëri, disa fjalë nuk kuptojsha. Me të vërtetë e u ka një challenge shumë i madh për mua. E kur e kam përgatitur bisedën tonë, thash, okay, po bëj edhe ça challenge me Arminën.
Kosovarqe shqiptarqe. Po, dialekte. Dialekte. Ok, ok. Unë i tregoj fotot, a pia fillon të ja unë. Po, filloj ati, se ti e ke njës. Ok. Foto e parë. Qa është kjo? Ka qa vit? Shfrej siger. Qa? Shfrej siger. Êshtë Gjermani shfrej siger? Jo. Oh. Dru. Cun. Cun. Ka që ndryshe dru? Dru. Po është dru, po që kjo pjesë e drunit? Cun. Jo. Cun. Jo. Trung. Trung? Po. Ok. Trung i themi ne. Kjo? Pus. E kupten? Bunar moj. Bunar? Bunar. Wow. Domate. Patligjan. Provo me thonë? Po patligjan. Patligjan. Ne kemi për tjetër gjë. Qa është? Është ajo gjëja, pra perime është? Violet, po. E ju keni sikur torçt. Po. Se torçt i thuin qasojna, burri jam i thut patligjan. Edhe ne. Po të na ju i thuin atë. Domates. Domate. Okej. Okay. Oh, this I have to do it with a thon. English warm. Vap. Nzet. Zheg. Nzet. Po. Zheg? Jo. Okay. Nzet, vap. O, shumë zheg. Shumë. Oh. Like mixed. What's that? Mixed stuff. Mix. Shumë loj. Tulifare. Ok, këtë e di, e di. Këtë e di. Këtë e di. Ma, jo, gjel është apo pull? Burri pulles. Gjel. Të nejtuna. Knos. Knos. Po. That's nice. Po tash abet. Sa i këndon, prëndaj, gjithë dit. Po tash abet nuk e di, a i thunë, në Kosovë gjithë ka, a vetëm ka ona ju në drenicak. Knush të thonë, balaj. Oh. Penj. Lomsh. O, zot. Hajgore. Po bëjsh. Tu ja abet? Hajgore. Hajgore je kabana? So sexy. E Armina, faleminderit shumë se ardhmë të vërtet. It's a big support for me. Po, e jam shumë mirënjohësuar. Është minimumi sepse e meriton. Dhe unë dua të të shoh në maksimumin tënd dhe mendoj që ky projekt është diçka që të përshtatet shumë dhe uroj shumë fat. Faleminderit shumë Armina. Edhe ty. Faleminderit.